Përshëndetje. Jam sot këtu para jush bashkë me sekretarin e përgjithshëm Partisë Lirë, zotin Tedi Blushi, për të ndarë me ju, e sidomos me gjithë qytetarët, pasi diskutim po thosë të gjithë do të preken nga vendimet e fundit, pavarësisht nga mashtrimi dhe demagogjia e qeveris, se pasojat më të mëdha me cilat pëndeshen qytetarët tanë nuk kanë të bëjnë thjesht me krizët jashtë nesh, pra jashtë vëndit tonë, nga cilat sigurisht që edhe ne ndikohemi në një mënyrë apo në një tjetër, por pasojat e vërteta dhe më të rëndat përfshirë edhe vendimin e fundit për rritjen maramëndshme të çmimit të energjisë, vinë si rezultat i mungesës plot përgjegjësisë se një artisti që ka 10 vjet, i cili ka marrë lejen krijuese në fushën e vjedhjes dhe të korrupsionit. Dhe dim të gjitha aferat janë kulmet krimtarisë fushën e vjedhjes edhe të korrupsionit. Ndaj, asnjë justifikim nuk qëndron. Le të marrim në konsiderat situatën me menaxhimin e ujit të pishëm dhe të ujësjellësave dhe të kanalizimeve në tërsi, i cili padyshim që ka dhe i efektin e vetë në këtë dështim të menaxhimit të çështjes së energjisë. Duhet kemi parasysh se dështimet e jashtëzakonshme në këtë sektor, pavarësisht nga premtimi i tij se dhe premtim personal se brenda 4 vitesh do të garantonte 24 orë ujë për gjithë qytetarët shqiptar, është spektakolar. Pasi niveli i humbjet, pra ujë për cilin nuk merren në të ardhurat, është jashtëzakonisht i lartë, 67% e tij humbet ose vjedhet nga keq menaxhimi, ose 183 milion metër kub. Pra, vendi ka një prodhim tepër të lartë të ujit në krahasim me nevojat e qytetarëve apo të konsumatorëve tan. Janë 272 milion metër kub në vit prodhim nga 175 milion metër kub që ka nevojë vendi dhe që ka nevojë qytetarët dhe konsumatorët. Dhe pavarësisht nga shumat e jashtëzakonshme që janë investuar nga qeveria, nga pushteti vendor 100% i rilindjes, shumica këtyre parave kanë përfunduar në xhepat e mëdhenj të korrupsionit të qeverisë qendrore dhe asaj vendore, ose janë hedhur në kanal, pra kanë shkuar dëm për shkak të keq menaxhimit apo të politizimit të ekstrem të drejtimit të tyre. Asgjë pothuajse nuk është bërë në përmirësimin e raportit të prodhimit me rrjedhje të lirë me atë me pompa. Para 116 milion metër kub prodhohet me rrjedhje të lirë dhe 156 milion metër kub prodhohet duke përdorur pompat. Duke realizuar në këtë mënyrë një konsum shumë të lartë të energjisë elektrike dhe duke shtuar kostot e ujit në vend që të ishin marrë masa për burime të lira energjie për ujësjellës kanalizimet, siç është përdorimi i energjisë diellore. Vitet e fundit janë buxhetuar në sistemin e ujësjellës kanalizimeve mbi 10 miliard lek ose afër 800 milion euro. Ndërkohë që humbjet kanë ngelur pothuajse njësoj. Pra 67% ishin, 65% janë. Humbje teknike dhe keq menaxhimi për shkak të vjedhjeve të jashtëzakonshme.
Acum, merându situata në sistem në kanalizimeve, ku përqindja trajtimit të ujrave ka mbetur njësoj, nga 51% në 51.9%, gjë që ka një impakt të rëndë gjithashtu edhe në mjedis dhe në ndotje në ujrave nën dhe mbi toksore në mënyrë të veçanë. Pra, është qartë se ka një dështim total të menaxhimit të këtij sektori. Është vlerësuar se më shumë se gjysmë e humbjeve ka ardhur si pasojë e keq menaxhimit, i cili është katastrofik, siç i shikoni edhe shifrat. Reforma e decentralizimit të ujësjellës kanalizimeve dështoi jo për fat të kritereve mbi të cilat u ndërtua, por si rezultat i dështimit të plot në zbatimin e saj të politizuar dhe të korruptuar nga administrata rilindëse që e kontrolon 100% atë, si në nivel qendror edhe në nivel vendor. Pas rreth 5-6 vitesh, tani ma shpiket një reform tjetër nga reforma e decentralizimit dhe dhënjes edhe përgjegjësisë më shumë të bashkive për të menaxhuar dhe për të kontribuar në menaxhimin e ujësjellës kanalizimeve. Tani kalojmë tek koncentrimi, tek centralizimi i mëtejshëm i ndërmarrjeve të ujësjellës kanalizimeve, duke larguar menaxhimin e këtij shërbimi etik për qytetarët nga përgjegjësia e bashkive pra administratës vendore. Dhe kjo ndodh kur u bën 4 vite që 100% të pushtetit të vendor e menaxhon rilindja. Qëllimi me këtë gjoja pseudo-reform është pikërisht vetëm një, se s'ka se si tjetë përmirësimi i menaxhimit të ujit, të pishëm apo të kanalizimit, sepse në 10 vite rezultoi një katastrofë e plot. Është vetëm një alibi për të justifikuar dështimet dhe korrupsionin e zakonshëm në këto 10 vite dhe ikosisht edhe një mënyrë për të përqendruar prokurimet vetëm në pak duar, sepse ky është i vetmi interes i rilindjes që të vjedhë sa më shumë dhe nuk është kursesi se si ti shërbej sa më qytetarëve. Dhe duke përmendur këto rezultate katastrofike për sa i takon në ujësjellës kanalizimeve dhe humbjeve shumë të mëdha që vijnë edhe për sa i takon në përdorimit të kostos lartë të përdorimit të energjisë përmes sistemit të pompave, ku nuk është bërë asnjë reformë dhe nuk është dhënë asnjë alternativë për burime energjie më të lira, siç është ajo diellore. Tu kemi një nga gropat më të mëdha të korrupsionit edhe në fushën e energjisë, të cilën do duhet ta paguajnë qytetarët e thjeshtë të vendit tonë që janë kaq të pambrojtur në këtë kohë krize ekonomike. Njëkohësisht, ju e dini që ndërmarrje të fushën e energjisë, sidomos OSHE-ja, shkëlqen me dështimet e tyre gjithashtu, nuk janë vetëm ujësjellës kanalizimet. Humbjet OSHE-s janë të paktën 23%, ndërkohë që janë investuar mbi 1 miliard euro për të përmirësuar nivelin e humbjeve, dhe këto kanë dështuar, kuptohet, për shkak të korrupsionit, pasi humbjet duhet ishin 6-9%. 1 miliard euro janë hedhur në lumë dhe në përgjepët e korrupsionit të rilindjes dhe situata është prapë e tillë, është shumë e rëndë. Ndërkohë që ne dim se furnizuesi i shërbimit universal emeton mesatarisht 980.000 fatura, nga cilat 800.000 janë familjare. Të tjerat janë private, buxhetore dhe jo buxhetore. Dhe detyrimi që këta konsumator i kanë FSHU-s dhe OSHE-s është edhe 600-700 milion euro tjera, mbi 700 miliard lek, që është përsëri paftësi, mungesë administrimi, është korrupsion, është dështim. Dhe
janë miliarda dhe qindra milion euro, vetëm për shkak të korrupsionit, që tani do duhet t'i paguajnë qytetarët. Kur dihet se prodhimi i keshit, edhe në rastin e vitit më të vështirë, pra më të thatë, është i mjaftueshëm për të përballuar të gjithë konsumin e konsumatorëve familjar në vend. Dhe dihet që kosto e prodhimit nga keshi është mjaft pra nga uji, është mjaft i lirë, rreth 1.5 lek, ndërkohë që kosto e shitjes nga fshi uji, pra furnizuesi i shërbimit universal, është gati 51 lek, 42 lek plus TVSH-n. Pra, e gjithë kjo situatë që paraqitet si situatë për efekt të situatës konfliktit në Ukrainë, të problemeve në kontinent e kështu me radhë, në fakt është si rezultat i dështimit të plot të çdo lloj reforme në vend, në sektorin e energjisë, të ujësjellës, kanalizimeve dhe kudo, dhe është një kosto që qeveria në mënyrë tërësisht hipokrite po përpiqet t'u kaloj qytetarëve të thjesht dhe më të pambrojtur të vendit ton. Prandaj ne bashkohemi edhe një herë me thirrjen e Konfindustrias, e cila kërkon që të rishikohet vendimi për kufirin e konsumit të energjisë dhe që tjetë jo më pak se 1200 kW në muaj nga 800 që ka shpalur qeveria. Kjo mund të ishte një masë më mbrojse, pavarësi se ka nevoj për shumë reforma tjera. Dhe ndërko, u bëjmë tirje qytetarve që të verifikojnë në mënyrë të vazhdueshme faturimin energjisë elektrike, pasi duhet kenë në kujdes dhe të ruajnë sahatet e tyre nga ndërhyrjet e patronazhistëve të OSHE-s dhe jo vetëm, për t'i mbi faturuar. Këto kisha si shqetësime kryesore, pasi mendoj që është një ngjarje e rëndësishme dhe e paralajmëruar, jo thjesht kohët e fundit, por e paralajmëruar prej kohësh, sepse të gjitha reformat në këto sektor kaq jetik për energjinë kanë në dështuar. Ndërkohë që nuk është bërë asgjë për të nxitur prodhimin e energjisë me panele diellore, ku kërkesat janë të jashtëzakonshme, janë të shumta, por korrupsioni dhe burokracitë administrative e kanë bërë të pamundur për të shliruar potencialet të jashtëzakonshme investuese në këtë drejtim, si nga qytetarët, pra nga konsumatorët familjar, ashtu edhe nga sipërmarrjet. Rugova Dunisha, Fax News. Zoti Metaj, ditën e premte keni pasur një takim me ambasadorin amerikan e Jurikim në zyrën tuaj. Çfarë ka ndodhur që janë përmirësuar marrëdhëniet tuaja pasi kujtojmë në kohën kur ju keni drejtuar institucionin e presidencës, kanë qenë mjaft të tensionuar, referuar deklaratave tuaja por edhe të zonjës Kim. Dhe a morët ndonjë këshill lidhur me marrëdhënien tuaj politike me zotin Berisha? Faleminderit. Unë në mund të them se marrëdhëniet e mia, si që kam thënë dhe më për para, me Shtetet Bashkuara, gjithmonë kanë qenë dhe janë të shkëlqyera. Sidomos në drejtim të forcimit të partneritetit tonë strategjik dhe të marrëdhënieve bilaterale në gjitha fushat kyçe të këtij partneriteti, në plotësinë e detyrimeve tona 100% si i vend anëtar i NATO-s, gjë që s'mundohte kurrë pa mbështetjen e pakufishme që i dha në Shtetet Bashkuara Shqipërisë, dhe së treti, pse takon për shpejtimin të procesit integrimit evropian, që është një interes tjetër i Shteteve Bashkuara, për arsye sepse
lidhet me forcimin e stabilitetit edhe të siguris dhe të prosperitetit gjithë ti rajoni që është kaq i rëndësishëm për vetë NATO-n dhe kuptohet edhe për shtetet e bashkura. Dhe kemi patur i bisedë shumë të hapur, shumë konstruktive, shumë bashkëpunuese, këtë mund të thosha. Zoti Meta, në këto kushte ju në për të cilat ju flisni, a i bashkojni thirrjes së kryetarit të Partisë Demokratike Zoti Sali Berisha të bënë të njëjtën në parlament, drejtuar gjithë shtresave të popullsisë për greva dhe vetëm greva, si dhe një proteste që pritet të thirret nga Partia Demokratike? Faleminderit. Pasi diskutim se vendi është në një nevojë ulurice për protesta, gjithmonë paqësore dhe të mirë organizuara, protesta në gjitha nivelet dhe në gjitha drejtimet, pasi kudo ku ka një abuzim, kudo ku ka një vjedhje, kudo ku ka një sken krimi, kudo ku ka një padrejsi, të gjithë duhet të protestojnë komunitetet, si që protestuan me shumë të drejt banorët e Kamzës për mbylljen e shkollës si Ibrahim Basha dhe si puna sa shkolle janë edhe shumë tjera që janë mbyllu vetëm për shkak të korupcionit, si që protestonin me shumë të drejt prindrit e fëmijëve që kjo qeveri në mënyrë arbitrare dhe të paligjshme u mbylli kopshtin dhe u mbylli shkollën për para disa ditësh, se si mund mbyllet një kopsht, se si mund mbyllet një shkollë, pasi fëmijët janë regjistruar, e kanë filluar atë, pasi prindrit kanë bërë pagesat, kjo gjë vetëm në një vend vërtet për fat keq rrumpall mund të ndodhi, sepse në asnjë vend serioz ku funksionon ligji, ku funksionon shteti, nuk mund të flaken në rrugë qindra e qindra fëmijë dhe të braktisen gjithë ato familje. Vetëm trauma që u kushton fëmijëve dhe prindërve, apo jo, duhet të kemi në konsiderat përveç pasojave tjera, sepse nuk bëhet fjala për një shkollë, nuk bëhet fjala për një kopsh, bëhet fjala për një precedent që bëhet rrugë, bëhet fjala për një pasiguri të plot juridike në këtë vend, dhe pasiguri që kërcënon jo vetëm çdo qytetar, çdo sipërmarrës, çdo biznesmen, vendas dhe tuaj, që dhe kjo është një kosto pastaj. Jo vetëm për shtetin dhe për qeverin, po mbi gjitha për qytetarë, sepse prap ta i paguajnë. Si që janë akte tila arbitrare, kemi parasysh rastin e Beketit, së është më i kuptueshëm edhe i perceptueshëm për të gjithë, por edhe shumë vjesitor të tjerë, ku shteti, dhe jo thje shteti për qytetarë, sepse paguajnë, janë taksat e qytetarëve, do të paguajnë me qindra milion euro për kapriqo, për arbitraritete të cilat i shkakton një kryeministër tërësisht i papërgjeshëm dhe i pavetdijshëm për aktet arbitrare dhe brutale që ndërmerr. Raziela Muslima nga Euronews Albania. Zoti Meta, për të vijuar pak pyetjen e kolegës, ju në fakt deklaroni se keni patur dhe keni marrëdhënie shumë të mira me SBA-n, por nga ana tjetër SBA duket se nuk i ka marrëdhënie të mira me aleatin tuaj në këtë aksion opozitar me zotin Berisha. Mos ndoshta ndodheni përballë dy zgjedhjeve të vështira, cili ka qenë mesazhi i zonjës Kim pas takimit që zhvilluat në selinë e Partisë Lirisë? Tani, unë nuk mund t'jo flasë cilat ishin mesazhet e zonjës ambasadore, sepse ata flasin vetë kur kanë diçka për të thënë. Por, o mund t'ju them se çfarë unë i thash zonjës ambasadore për këtë çështje që t'jeni ju të qetë, sepse unë e kam këtë të mirë që unë ato që i them për takimet, mbyllur ato i them edhe në të hapura, edhe kjo është jo, e mira që kam unë. Unë thash edhe njëherë mendimin tim që kam për çështjen e shpallës non grata zotit Berisha, ashtu si kurse i shpreha dhe bindin time që
Kjo në radhë parë është vepër e Lulzim Bashës dhe Edi Ramës, bashkëpunim. Pasi Lulzim Basha gjithë vendimet e gabuara që ka marrë në koordinim më parë me Edi Ramën, siç ka qenë bojkoti i reformës drejtësi, siç ka qenë çështja e djegjes mandateve dhe falja e gjithë parlamentit dhe institucionet pavarore e Edi Ramës, siç ka qenë edhe çështja e faljes tavolinë gjithë pushtetit vendor dhe as e mos regjistrimit në datën 13 tetor që e caktoi Lulzim Basha dhe për cilin u mora gjithatë kosto vetëm për të shmangur konfrontimin midis dy palëve dhe ikosisht edhe për të krijuar mundësinë për zgjedhje gjithëpërfshirëse lokale në mënyrë që Shqipëria të merrte çirin negociatave që atëherë pra në tetor të vitit 2019. Pra të gjitha këto vendime ja ka fëturuar zotit Berisha dhe ky është një akt edhe një vendim i Shtetit Bashkuar, të cilin nuk kemi përse ta diskutojmë. Por njëkohësisht seriozisht i thash, gjithashtu i thash që i thotë Washington që paktën unë personalisht e vlerësoj efektin pozitiv të këtij vendimi për të cilin as nuk kam qenë dhe as nuk jam dakord, sepse nuk e vlerësoj si të merituar edhe proporcional, se pa një vendim të tillë do të kishim përsëri Lulzim Bashën kryetar të Partisë Demokratike. Kjo nuk është ndonjë sekret. Por ajo që duhet të sqaroj është që ne nuk bëjmë zgjedhje midis Zotit Berisha dhe Amerikës, midis Partisë Demokratike dhe Amerikës, midis dikujt tjetër dhe Amerikës. Ne kemi programin tonë si Parti e Lirisë, si cili është 100% i pavarur, edhe nga vetë Partia Demokratike. Ne respektojmë vendimet që marrin antarët, simpatizantët, votuesit e Partisë Demokratike apo të çdo partie tjetër, nuk ndërhyjmë në proceset e zgjedhjeve të tyre dhe njëkohësisht ne qëndrojmë programit ton për të përmbushur 100% detyrimet tona ndaj partneritetit strategjik me Shtetet Bashkuara, për të përmbushur 100% të detyrimeve tona si vend antar i NATO-s, dhe ikosisht për të përshpejtuar me ritme maramëndëse të gjithat reformat prioritare, sidomos në fushën e sundimit ligjit të luftës kundër korrupsionit dhe të krimit organizuar, që janë kyçe për çelën e negociatave dhe për antarësimin e Shqipërisë në bashkimin evropian, dhe për këto çështje ne shohim edhe partneritet me Partinë Demokratike dhe me çdo forcë tjetër opozitare. Kështu që nuk kemi asnjë arsye të bëjmë një zgjedhje të tillë dhe jemi tërsisht të bindur që Partia Demokratike është një parti gjithashtu e përkushtuar për t'ju përmbajtur këtyre qëllimeve. Pra, partneriteti strategjik me Shtetet e Bashkuara, përmbushjes detyrimeve për antarësimin e Shqipërisë që burohen nga antarësimi i Shqipërisë në NATO, dhe përshpejtimi i reformave për integrimin evropian të Shqipërisë. Zotë Meta, dhe një pyetje tjetër sa i përket gjithë një takimit me zonjën Kim. Pas marrëdhënieve tensionuara që ju keni patur, cili prej jush e theu akullin i pari, kush e kërkoi këtë takim? Tani, unë nuk ju ndaloj juve të bini viktime gjithë perceptimeve të krijuara nga ana e rilindjes, sepse rilindja këtu pun ka dezinformacion, mashtrim, gënjeshtra dhe shmangje e vëmendjes nga problemet e mëdha që shkakton rilindja me korrupsionin e saj të papërgjeshëm dhe në nivelet të frikshme. Marrëdhëniet e theksoj edhe një herë, të mia me Shtetet Bashkuara kanë qenë, janë dhe do të jenë të shkëlqyera, sepse ato janë marrëdhënie që bazohen mbi interesat e popullit të Shqipërisë dhe në këto marrëdhënie interesat e popullit të Shqipërisë dhe jo interesat e Partisë Lirisë apo të ISLS apo të Ilir Metës kanë qenë dhe mbeten prioritare për mua. Kemi ndonjë merak tjetër? Mirë, atëherë ju uroj një të diel të mbar juve dhe të gjithë dëgjuesve dhe një herë tjetër
bëjthirje të jenë të kujdesshëm, të monitorojnë vazhdimisht faturimin dhe sahatët e tyre që të mos zhgënjen pasaj kur të shkojnë faturat. Faleminderit.